Shë kuas të ndëruar mirë se erdhët në edicionin tonë qëndror informativ në fillim të cilit ndiqni disa lajme shkurt. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, deklaroj se nuk është e përcaktuar që dërgimi në gjykatën kushtetuese i drejt statutit të asociacionit të komunave me shumit serbe të propozuar nga ndërkombëtarët të ndodhë para votimit në këshillin e ministrave për antarësim të Kosovës në këshill të Evropës, i cili pritë të votoj në mesin e muajt maj për pranimin e Kosovës në këtë organizat. Kusari Lila tha se do të ishte mirë që ndërkombëtarët, të cilët theksojnë që dërgimi i draftit në kushtetuese do duhej të bëhej para votimit në Këshill të Ministrave, të insistonin që votimi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës të ndodhte sa më parë. Rikthehen në vëmendje mos marveshjet ndërmjet mashtit dhe zbashkut. Kryetari Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Rahman Jasharaj, ka deklaruar se Ministria e Arsimit, Arbëriena Gavci, ka marrë urdhër nga Kryeministri Albin Kurti për të mos u takuar me sindikatat, duke shtuar se ajo nuk ka gatishmëri për takim. Jasharaj ka thënë në një komunikat për media se Nagavci po vazhdon me heshtje duke shmangur takimet. Kryeministri ka paralajmëruar se më 1 maj do të mbahet protest për shkak se sipas tij qeveria nuk i ka mbajtur premtimet dhe kushtet për kushtet e mosimdhënësve. Tabloidi britanik Daily Mail ka shkruar për 53 vjeçarin kosovar me nën shtetësi angleze Sadik Durakun, i cili u ndalua nga policia serbe në kufirin Kroaci-Serbi më 17 prill të këtij viti dhe po mbahet, siç thuhet, gabimisht me akuzat për krime lufte gjatë vitit 1999. Daily Mail përmend edhe familjarët e Durakut, të cilët thonë se është e pamundur që ai të ketë kryer krime lufte, pasi sipas tyre Durakun në Britani ka aplikuar për azil në vitin 1998 dhe nuk është larguar më nga vendi deri në vitin 2004. Një britanik i sëmur rënd po mbahet gabimisht në një burg serb që ngjason në ferr, i akuzuar për krime lufte pasi u mbahet gjatë një arrestimi masiv në një pikë kufitare, pretendon familja e tij, shkruan Daily Mail. Fokusohemi tani në pjesën tematike, e cila bën fjalë për zhvillime në fusha të ndryshme. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu theksoi prioritetin e qeverisë për padinda e Serbisë për gjenocidin që ka kryer në Kosovë. Vlersoi se antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të hapë rrugë për drejtësi. Por tjetër njohës të fushës së drejtësisë e konsiderojnë të pamundur këtë padi për faktin se Kosova nuk është antare e Kombeve të Bashkuara. Si Albulena Haxhiu thot se antarësimi Kosovës në Këshillin e Evropës do të hapë rrugë për drejtësi. Në këtë kontekst përmend takimet me ekspertë të profilizuar në lidhje me krimet që ndërlidhen me gjenocidin serb. E kemi në programin qeverisës dhe prioritet edhe padin për gjenocid. Ne kemi pas disa takime në raport me këtë çështje me ekspertë të cilët janë të profilizuar në krimin që ndërlidhet me gjenocidin. Mirë, po për shkak të ndjeshmërisë së kësaj çështje nuk mund të jap më shumë informacione, ndërsa natyrisht që pas antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës ne na hapen shumë rrugë dhe sigurisht që bazuar në këtë do të vlerësojmë edhe veprimet që dalin pas antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës që ta shfrytëzojmë si mekanizëm në kuptim të vendosjes së drejtësisë. Drejtori i Fondit për të Drejtën Humanitare, Bekim Blakaj, thotë se pale kosovare duhet të insistojë në zbatimin e deklaratës së Brukselit për të zhdukurit, ndërsa antarësimin eventual të Kosovës në Këshillin e Evropës e konsideron të rëndësishëm për ta paditur Serbinë edhe për çështjen e të pagjeturve. Padia, nëse është e mundur, unë nuk e di se në çfarë rrethonash do të jetë e mundur, po kam frikë se edhe mund të jetë kundërproduktive, pra që të krijojë një lloj rezistence nga pala tjetër, pra në këtë rast nga pala serbe që të zbatojë dakordimet që janë mbrojtur në lidhje me çështën e personave të zhdukur dhe eventualisht të mos ofrojë asnjë informacion mbi themi lokacionet e mundshme të varrezave apo vendeve ku mund të jenë trupat e personave të zhdukur. Në këtë temë flet edhe njohësi rrethanave politike Dritero Arifi, sipas të cilit Kosova duhet të hartojë një rezolutë për të dënuar gjenocidin serb. Nëse ka një
po themi një harmoni dhe një bashkëpunim mes shteteve anëtare të Këshillit të Evropës dhe Kosovës për një rezolut fillimisht që të denohen masakrat dhe gjenocidi sërb në Kosovë. Kjo mund të arrihet shumë shpejt sepse është vendim politik, por nuk është i obligueshëm. Mandej duhet parë Kosova aspektin ligjor se mund të padit Serbin apo në mënyrë individuale se cilë qytetar që ka psuar dëme të në njerëz, materiale e kështu me radhë, mund të apadis, por kjo proces së pari du të përfundoj në gjykatat vendore. Por i gjithë ky proces për avokatin Ardian Bajraktari është pothuaj se i pamundur për faktin se Kosova nuk është pjesë e organizatës së Kombeve të Bashkuara. Do tjetë vështirë e mundshme një gjatë tjilë për faktin se ne nuk jemi palë e konventës të ratifikuar, mirë po ne konventën evropiane për të drejtët njerëzit, sikur se edhe një numër të konsideroshëm të instrumenteve ndërkombëtare e kemi pjesë përbërëse të legislacionit tonë përkatësisht pjesë të kushtetutës të parapavnë në nënin 22 të saj. Angazhimi e institucionave të Republikës sonë me theks veçanë në koordinim dhe në bashkë dhe prejme edhe me aktarët relevant ndërkombëtar me qëtanë me theks veçanë bashkimin evropian nuk do duhet të ndalin se punuar i deri në zbardhjen e fatit edhe të shtukurit të fundit, sepse është plagë e hapur, është plagë që kullon tashmë kemi 25 vite që ka përfundu lufta. Rikujtojmë se 25 vjet pas luftës në Kosovë ende nuk dihet për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur. Ishkure negociatorja në dialogun me Serbinë, Dita Tahiri, është optimiste për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, duke vlerësuar se asociacioni nuk duhet të jetë kusht për të antarësuar në këto organizat. Tahiri kritikon Kurtin për, si që thot, lëkundje të raporteve me ndërkombëtarët. Dialogun aktual e konsideron të vdekur. Të aleatëve ndërkombëtar për nisjen e procedurave për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ish-krye negociatorja në dialogun me Serbin Edita Tahiri është optimiste se Kosova do të antarësohet në Këshillin e Evropës, duke theksuar se themelimi i asociacionit nuk duhet të jetë kusht për antarësimin e Kosovës në këtë organizatë ndërkombëtare. Unë pres që do të bëhet votimi për antarësimin e Kosovës, dua të theksoj që asociacioni nuk është kusht për antarësim, prandaj Kosova i ka plotësu kriteret dhe të mos bëhen veprime të pamatura. Letra është pas antarësimit, pastaj qeveria ka obligim me zbatu marrëveshjet që i kanë bërë në Bruxelles. Kryeministri i Kosovës Kurti është shumë populist, ka qenë kundër asociacionit, ka dalë edhe ka ardhë pushtet duke e kundështu asociarin, pas ta e pranoj, tani qka bëjnë është puna t'yne. Zonja Tahiri e vlerëson dialogun me Serbinë në Bruxelles si të pavlerë, pasi ndërmjetësuesit e këti dialogu tashmë janë të shkarkuar. Ajo e vlerëson lartë autoritetin e ish presidentit të Slovenisë Borut Pahor, i cili pretendon postin e ndërmjetësuesit të ardhshëm në dialog. Dialogu i Bruxellit ka vdekur. Vetë fakti që prej vitit kaluar, prej marveshjes Ohrit zbatuse, nuk ka pas asni zbatim, kjo i bjen që dialogu ka vdekur, edhe plus këta dy ndërmjetësues Borrell edhe Lajçak u shkarkuan ma herët, atër kur dialogu kaloi në duart të mdhejve, të Macronit, të kancelarit Gjerman Scholz edhe Melonit, pra këta kanë qenë të shkarkuar, por nuk e banin të njohur, Bashkimi Evropian e ka natyrën, unë kam punu me ta rreth 7 vjetë, kur i kanë problemet nuk i bëjnë publike, pra këta nuk ekzistonin edhe tani përshkon me zgjedhje, pra vinë tjerë. Ish krye negociatorja Edita Tahiri nuk kursen kritika ndaj kryeministrit Kurti, për si që thot prishje të raporteve me ndërkombëtarët. Kjo qeveri pra u tregu që nuk ka zotësi për shtet e as për qeverisje, për mendimin mas e kanë vën të parën për shtetin, nuk janë marrë me shtetin, aq ma ketë që prishi mardhanjet me Ameriken, me Ken, me shtetin që nga bëri shtet, pra, damtoj interesat shtetërore të Kosovës, po mirë që Amerikanët për një kryeministër nuk i prishë aliancën me Kosovën, se ka pas me neve, me popullin. Me të mdhej e bojnë aliancën, me të vegjel nuk e prishë.
Në media, në vazhdimësi, po zë vend të theksuar raporti qeverisë së Kosovës me aliatët ndërkombëtar, posaçërisht me shtetet e bashkuara të Amerikës, lidhur me dalimet rreth temave në dialog, së fundmi veç mas për çështjen e dinarit. Një tjetër fush që ndërlidhët me bashkëpunimin ndërkombëtar është ekonomia, rreth së cilës po ashtu ka mendime të ndryshme. Pretendimeve të qeverisë Kurti se për 3 vjet pati rritje ekonomike prej 7.9% i kundërpërgjigjet profesori ekonomisë Muhamet Mustafa, sipas të cilit kjo rritje është më e ngadalësuar. Profesori ekonomist Muhamet Mustafa vlerëson se mungesa investimeve kapitale, atyre të huaja dhe mos krijimi lehtësirave për biznese ka ndikuar në rritjen e ngadalshme të ekonomisë së vendit. Për t'i tejkaluar trendet negative, profesor Mustafa thot se institucionet duhet të bëjnë më shumë punë. Në Kosova në këto vitet e fundit ka një rritje ekonomike, por rritje të ngadalshme krahasim me gjendjen për para Covidit. Dhe më thonë, është një rriti e nga dhe sumet është. Shko që t'ju i përmendë, investimet kanë ra, do më thonë, investimet publike, se do më thonë, disa vjetë e fundit, mëndej eksporti ka pas, do më thonë, një rriti e shumë atë vogël, ose një ramjen krasi me vitet e kalume në realitet, dhe kur ti ki ma pak investime, ma pak eksport, është këti natyrshme që rriti ekonomike të nga dhe sohët. Deklaratat e zyrtarve qeveritar për përmirësim të dukshëm të klimës së të bërit biznes, bie ndesh me vlerësimet e themeluesit të Institutit Reinvest, Muhamet Mustafa. E klima, bërit biznes, do me thonë, na nuk kemi panë këtë raportin që thamë që kemë prezentuar të forumin ekonomik vjetur, nuk kemi panë do një përmirësim, do me thonë. Nuk kemi panë do një përmirësim. Në ashtë të ndonë e dikun kam betë situata njëjtë për shumë të korupcioni, të transparenca, të disa aktivitetet tjera. Një diçka që qeveria ka bo, po du të me zbatu, nuk është të zbatu, ashtë e ka bo një lisme 27-8 pengesave administrative që i kanë bizneset, edhe me fillu me i heqë ato pengesa. Na e kemi përshëndet që urboj e list, por e ndër nuk është zbatimi asoj, heqja aty në barierave administrative cilat janë zinë jetën në bizneset. Profesori ekonomist Muhamet Mustafa po ashtu vë në duke trendin e largimit të pandërprerë të qytetarve drejt perëndimit, si pasoj e pagave të ulta në Kosovë. E norma e popullsisë ka ra, por nuk është rezultat i hapjes vendeve të reja të punës, është rezultat i migrimit popullsisë që është një problem shumë i rëndë. Në onë problemit janë rëmi eksportit, investimet e pa mjaftuqme, migrimi fuqisë punëtore, se janë probleme shumë serioze që qeveria duhet më marrë me to me zvoglu aktivitetin, me zbut trendin, e kemë problemet në arsim, problemet në shëndetësi, dhe me thonë, ka shumë punë për qeverin që të kryoj një model të rritjes ekonomike i cili bazohet në aftësin matë madhe konkuruset e ekonomisë Kosovës. Lidhur me masat e bashkimit evropian ndaj Kosovës, profesori Muhamet Mustafa thot se janë të padrejta, por për heqjen e tyre, qeveria duhet të ketë një koordinim më të madh me aleatët ndërkombëtar. Dega e Lëvizjes vetëvendosje në kryeqytet ka akuzuar komunën e Prishtinës dhe kryetarin për Parim Rama për tender të orkestruar në lidhje me ndryqimin smart. Arben Brovina, koordinator i nën komiteteve të këti subjekti politik, ka thënë se bëhet fjalë për njoftim për një thirje që ishte bërë më 5 prill të vitit 2024. Koordinatori i nën komiteteve të Lëvizjes vetëvendosje në kryeqytet Arben Brovina akuzoi komunën e Prishtinës për dhënje të tendereve një burimor, duke thënë se në bazë të hulumtimeve që kanë bërë ekspertët e këti subjekti, kanë gjetur shkelje të dispozitave ligjore në tenderin e publikuar më 5 prill për ndryqimin publik. Kemi të bëjmë ndryqim publik smart. Hulumtimet e ekspertëve tonë në lidhje me këtë thirrje rrezikojnë që kriteret e kërkuara nuk shprehin as pak mundësinë e konkurrencës dhe pjesëmarrjes të më shumë operatorëve ekonomik, duke përdorur shumë kërkesa dhe kritere të cilat nuk ndërlidhen drejt për drejt me këtë aktivitet të prokurimit. Zyrtari i Lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë po ashtu akuzon komunën për siç tha vënje në lajthitje të operatorëve ekonomik. Edhe në paramasa, po ashtu kemi shumë pozicione të cilat vjen ndeshur me ligjin e prokurimit publik. Pra kemi paramasa të cilat më shumë janë të orientuara në punë sesa në shërbime.
kurse njoftimi për kontratë është shërbime. Pra është proporcioni 90-10%. Ky është, mendojmë që është e shkel për transparencën dhe në opinion shfaqet si emërtim tjetër, shërbim e jo punë. Lëvizja vetëvendosje në këtë konferencë për gazetar u bëri thirrje organeve shtetërore dhe prokurorisë që të hetojnë dhe të bëjnë parandalim të, siç u tha, abuzimit të radhës. Kurja e popullsisë në Kosovë po vazhdon vit pas viti, ndërsa statistikat flasin për rënje. Prej mbi 30.000 lindjeve në vit në krasi me dy dekada më parë. Por, kur lidhur me këtë problem, doli në pas Agjencia Statistikave dhe Ministria Punëve të Brendshme kanë statistikat të ndryshme. Të dhënave të Agjencisë Statistikave të Kosovës, në vitin 2022, në vendin ton u regjistruan mbi 22.000 lindje të fëmijeve, ngjashëm me vitin 2021. Por, krahasuar me mbi dy dekada më parë, në vitin 1990, në Kosovë u shënuan mbi 55.000 lindje. Ministria e Punëve të Brendshme ndërkaq flet për pothuajse dy fish më shumë lindje, duke bërë të ditur se vetëm në vitin 2023 janë mbi 40.000 lindje, ngjashëm si në vitin 2022. Në vitin 2020 janë 33.118 lindje, në vitin 2021 janë 24.011 lindje, më 2022 janë 20.517 lindje dhe në vitin 2023 janë 20.838 lindje. Derisa këto dy institucione e arsyetojnë dallimin e theksuar në statistikat e lindjeve, duke përmendur metodologjinë e regjistrimit, kryetari i Udës Ekonomike, Lulzim Rafuna, thot se Agjencia e Statistikave dhe Ministria e Brendshme duhet të bashkërendojnë shifrat e tyre. Nuk me kuptu pëse në Agjencion e Statistikat Kosovës është numri më i vogël, ndoshta ka arsyen e vetë, mirë po Agjencion e Statistikat dhe Ministria e Brendshme duhet ta identifikojnë ku është problemi dhe ta t'i harmonizojnë danat. Tani është një mundësi edhe e mirë për shkak të regjistrimit popullsisë, e cila është duke u bërë dhe në kuadër të regjistrimit edhe mirën danat edhe për fëmijët. Rënja e natalitetit vlerësohet të jetë një nga shqetësimet më të mëdha për vendin, vështruar nga aspekti ekonomik. Përkundër faktit se qeveria mori një vendim në fund të vitit 2021 për subvencionimin e fëmijëve dhe nënave lehona, nataliteti në vendin ton vazhdon të bie. Remitensat nga shteti janë shumë të ulta, edhe domthonë punësimi në kosht që i favorizon shumë, domthonë e shep nëse është një fëmijë sa ka shpenzime. Për një fëmijë nuk janë të mjaftueshme edhe të tëra, po një dy prind punojnë për një fëmijë me rrit me kushtet normale, se domthonë nuk është ajo koha që ka qenë para vitit 99. Në këtë kontekst, flet edhe kryetari i Udës Ekonomike, Lulzim Rafuna, sipas të cilit institucionet e vendit duhet të stimulojnë shtimin e popullsisë në Kosovë. Kështu që në kuptim të ndikimit në ekonomi, rënja natalitetit nuk është sinjal i mirë. Dhe kërkesa jonë prap jetë në fuqi që institucionet e vendit të marrin masa që ta stimulojnë natalitetin vendin tonë. Shumë këtë vendet e rajonit, po dhe vendet e bashkimit e Evropian kanë paketat veçanta të cilat ndimojnë 33-at që të kenë fëmi, bëhen prindër dhe të arriti numrin e fëmive. Kështu që edhe ne duhet punojmë këtë aspekt. Si pas vendimit të Ministrisë së Financave për subvencione, fëmijët deri në 2 vjeç përfitojnë ndihmën prej 20 euro, ndërsa të tjerët deri në moshën 16 vjeçare marrin nga 10 euro në muaj. Me këtë subvencionim, lehonat e papunësuara marrin nga 170 euro për 6 muaj, derisa lehonat e punësuara për 3 muaj marrin të njëjtën shumë. Dy persona kanë vdekur në një aksident trafiku në Suharek, ka njoftuar policia e Kosovës. Zëdhënësi policisë për rajonin e Prizrenit, Faton Aliu, tha se në aksident janë përfshirë një vetur e një motociklet, e viktimat ishin në motociklet. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 17:40 në fshatin Shirok të Suharekës. Janë dy viktima që kanë qenë në motociklet, të gjitha njësitët janë në vendin e ngjarjes, ka thënë Aliu. Në vend ngjarje ka dalë edhe prokurori i rastit.
Shikues të ndëruar, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionet e radhës.